Besim Hoxha është mjek nga Kosova dhe pedagog pranë Universitetit të Teksasit të Veriut në qëndrën për kërkime shkencore për shëndetit në fushën e kirurgjisë traumatike. Para pakosh, ai u emërua asistent profesor në këtë universitet pas botimit të suksesshëm të një artikulli në revistën mjekësore Military Medicine për përvojat e tij mjekësore gjatë luftës në Kosovë, ku zoti Hoxha ishte i angazhuar si kirurg lufte në zonat e UÇK-s. Zoti Hoxha është me ne sot në studio, mirëmbrëma, mirëseerdhët në studion e Serit Amerikës. Cila është arsyeja dhe vizita juaj në Washington? Më dua të përshëndes shikuesit e Zërit Amerikës. Vizita ime në DC ka të bëjë me një takim pune me antarët e bordit të Fondacionit Medic. Fondacioni Medic është krijuar para ca vitesh po për shkak të luftës në Irak dhe caktisat ekonomike që kemi pas kohën e fundit, pushoi së ekzistuari dhe tani është riaktivizuar përsëri. Si mund të ndihmoj Fondacioni Medic Kosovën? Ne pikrisht edhe biseduam me antarët e bordit për qëllimet që do të ketë kjo fondacion në përgjithësi në përgjithë vendet e botës, por konkretisht për Kosovën. Dhe aty u vënë ca iniciativa për në të armën për furnizimin e qendrës spitalore në Tiranë, në Prishtinë me ventilatorët të cilat janë në gjendje të rigjenerojnë oksigjenin nga ajri. Po, do të ndalemi në një tjetër aspekt të karierës tuaj. Ju keni qenë mjek gjatë luftës, gjatë konfliktit në Kosovë, në zonat e ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Prokuroria serbe ka ngritur akuza për trafik organesh nga ana e eksponentëve apo pjesëtarëve të ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Duke qenë se ju jeni mjek si profesionist, mendoni se praktikisht ka pasur mundësi që të kryhet transplant apo trafik organesh në ato kushte? Unë kam qenë angazhuar në kodet të zonës operative të në Radinës si shefi spitalit ushtarak. Kam vizituar dhe spitalit tjera ushtarake në Kosovë dhe jam njoftuar më drejt për drejti me kushtet të cilat kanë operuar ato spitale. Plasin gjithmonë për kohën e konfliktit. Po, nga pamundësia për të shfrytëzuar objektet ekzistuese në atë kohë të qendrave mjekësore apo spitalet rajonale apo qendrore, ne u vetë organizuam dhe improvizuam pothuajse të gjitha spitalet ushtarake në varmalet e Kosovës. Ne patëm shumë vështërsi për të formuar këto spitale dhe them gjithashtu gjithmonë kemi bërë improvizime për sa i përket mungesës vazhdueshëm të instrumenteve kirurgjikale, siç kemi pasur rastin për të improvizuar mitët e kuzhinës si pajisje kirurgjikale. Gjithashtu mos të flas, dua të flas gjithashtu edhe për pajisjet laboratorike dhe të transfuzionit që ka të bëjë me konservimin e gjakut, që ishin të pamundura të kemi në atë kohë. Dhe gjitha ato ne të inkuadruara në ekran, mjetet rrethanore le të themi dhe primitive të cilat u keni përdorur për të operuar pacientët në kohën e konfliktit apo jo? Pikrisht, dhe shumë ishte edhe nga kjo fotografi se në çfarë kushte ne kemi operuar. Duke marrë parasysh që kirurgjia e transplantit është një kirurgji shumë moderne dhe do një infrastrukturë dhe një paraprgatitje paraprake e kuadrit mjekësor që do ta performojë atë, si dhe kushtet rigoroze që kërkohen për ruajtjen e organeve të tilla. Ka qenë imagjinarit, imagjinohet një gjë e tillë në atë kushtin në çfarë kemi operuar. Ne marrëm atë me gjëra më bazike për të shpëtuar jetën e pacientëve civil dhe ushtar. Pra jeni kategorikisht poshtë këtë. Kategorikisht dhe është jashtë logjikën normale të mendosh një gjë të tillë. Tashmë realiteti është krejtësisht ndryshe. Kosova është e pavarur, është një shtet funksional, ka dikasteret e saj dhe një prej tyre është shëndetësia. Si e shikoni fushën e shëndetësisë? Po, unë isha në vizitë vitin e kaluar dhe më përsafni unë njoftova me zyrtarët e Ministrisë së Shëndetësisë dhe tjerë që ishin konkret të angazhuar në shëndetësinë kosovare. Ka shumë probleme me gjithë punën heroike të kuadrit mjekësor, e cila ka vazhduar të punojë gjatë luftës dhe pas luftës. Probleme ka të shumta dhe binda ime është për arsye se mbase unë them që ka shumë autoritet në qendër për sa i përket organizimit dhe sistemit shëndetësor. Unë them se duhet të decentralizohet mjekësia kosovare dhe duhet më shumë të kaloj autoritet në periferi, të ketë më shumë autoritet për drejtorët e spitaleve rajonale, sepse ata janë në takim të përditshëm me pacientin dhe ata i dinë më së miri nevojat se si do përballen me situatat e tilla. Gjithashtu them se duhet jetë edhe
pa tjetër formimi i kompanive të sigurimeve shëndetësore, parasysh se ne edhim që shëndetësia kudo në botë është shumë kushtuese dhe do fonde që duhet të gjeron, përveç fondit të qeverisë të Kosovë, duhet këtë dhe fondit tjera nga veç qytetarët. Cila ka qenë thuria juaj si mjek në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po, ka 5 vite që jam i angazhuar në Universitetin e North Texasit, jam në cilësinë e pedagogut. Detyra ime është me leksionet që mirën gjithë përdejt me studentët e mjekësies në këtë universitet. Para ca kohësh, si që e përmendi juaj, jam promovuar në pozitën asistent profesore mbas artikullit, botimit artikullit që kam bërë krahasimin e pacientëve ushtarak dhe civile në Kosovë dhe të dhënave që kam marrë nga qendra spitalore traumatike në Tiranë, të cilën e panderoj nga shpirti për të dhënat. Dhe tani pothuaj se gjithashtu jam nënshtruar dhe procesit certifikimit të kirurgjis dhe tani sa kam marrë aprovimet nga zyrtarët amerikan për certifikim dhe tani do të nënshtrohem edhe aplikimit për kirurgji në Amerikë. Zoti Hoxha, ju falenderoj shumë për pranimin tuaj dhe ju uroj sukseset në teshme në punën tuaj fisnike. Faleminderit shumë, gjithë lutem.